nuk janë pozicë të mira. Sepse sa është rekordi 48.9, do të thotë ti je më e shpejtë se 95% e gjithë kompetitorëve këtu. Faleminderit kushtrim, sa herë që dal në trafik në Prishtinë dhe jo vetëm, kur jam me dikon makinë, në rëndomi dëgjoj të tjerë të thonë po vozit një vajz ose po vozit kesh një gru ose duhet të jetë gru ose vajz. Kështu që më ka bo përshtypje fakti që Kosova vazhdon me pas vozitse të për të mira, gra cilat janë të përgjeshme dhe vajza që janë e kanë pasion vozitjen. Lirta, do të jemi duke kaluar të këto katër shkronja të orta, edhe kjo nuk është që është larg politikës. JCVD, Jean-Claude Van Damme, tani kush e inspiroi Van Damme-in? Ajo përleshja në kuvendin e Kosovës? Apo me një farë forme ka ndodhur nga ana tjetër? Jo, nuk menoj që kemi pas inspirime prej Van Damme-it. A u shtensionu pak situata apo jo? Mendoj që tash është vera, do ta kemi së shpejti pushimin veror, sesioni... A fole me Dimalin më herët apo? Po, pa tjetër, jemi kolegë në parlament. Jam i detyruar të bëj këto pyetje në zonë 23, për arsye se ju e ju intereson, dhe edhe natyrisht të përqoj këtë mesazh. Mendoj që është qetësu, sepse do tjetë përfundimi sesionit, këti sesioni, startojmë në sesionin ardhëshëm, mendoj që pak ma shumë punë, ma shumë angazhim, edhe vera i ka tash mundësit e veta që njerës jenë pak më afër familjarve, një pjesë e madhe diasporës ka në ardhë mërgata është në Kosovë. Absolutisht po. Dhe kjo e bënë edhe më të bukur Kosovën, edhe më mbresilën se për ata që vinë me shju për dhe për ne që presim të na bashkohen një pjesë e familjes. Kështu që këtë punën e kuvendit... Tensionet nuk do të ketë? Apo do i lini tensionet për shtatore tutje? Shtatore nuk do tjetë dinamik. Do tjetë dinamik me çka? Me plot aktivizëm, me nevoj të ri për një ringjallje më të madhe opozitare, por edhe qytetare pa tjetër, sepse po e them, fillimi i shkollave, diaspora ose mërgata, mirë të them, largohet, Kosova do të ndjej për sa afër me nevojen për një fuqizim më të madhë të qeverisë. E në këtë rast, unë jam skeptike nëse kjo qeveri do të mund të arritë të përballoj të gjitha nevojat që i kanë qytetarët, e të cilat do të shohim që në vjeshtë do të rritën edhe më shumë. E fiton galën Blerta ose jo? Do të jem garuese pasionante.